Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Adrianet, jemi sot në studion e sportit, atje ku do të flasim për basketbollin, një temë shumë e rëndësishme për sa I përket zhvillimeve të fundit të cilat kanë ndodhur në kampin e ekipit të Teuta Basket, e cila ditën e djeshme është tërhequr nga aktiviteti I Ligës Unike, një ligë e cila është do të zhvillohej më saktë mes katër ekipeve të Shqipërisë dhe katër ekipeve të Kosovës, të cilat do të krijonin një ligë të përbashkët, ndërkohë që skuadrat e Utës, ndërkohë që ekipet e tjera I zhvilluan ndeshjet përkatëse, skuadrat e Utës kishin përballje me skuadrën e Rauvecit, përballje e cila nuk u zhvillua pasi skuadrat e Utës në momentin e fundit preferoi që të rriqej nga ky aktivitet. Për të hedhur më tepër dritë dhe për të mësuar më tepër rreth këtij vendimi që ka marrë skuadrat e Utës, un kam të ftuar sot presidentin e ekipit, zotin ARQILE GOREA. Zoti GOREA, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për mundësinë. Ndërkohë kam të ftuar edhe kolegun tim gazetar zotin Artur Korriku. Zoti Korriku, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe trajnerin e ekipeve të moshave pranë Akademisë Basketbollit Teuta, Ferdinant Hila. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. Zoti GOREA, po e nis me juve. Një tërheqje në momentin një tërheqje fatale në momentin final. Pse erdhi kjo tërheqje? Momenti më të vërtetë ishte I fundit. Po I fundit lindi, I fundit përfundoi. Sepse ishte dita e premte, kthehesha nga Tirana isha në makinë, marr një telefonat kundër rregullave nga Federata Shqiptare e Basketbollit. Dhe më pysin ku je, thash jam afër Durrësit duke shkuar për shtëpi. Ora ishte 11:30. Tha për nërën 2:10 shortit. Po për çfarë? Për Ligën Unike. Po në s'kemi biseduar, s'kemi marrë s'ki loj vendimi për pjesëmarrjen. Flasim për një periudhë jashtë zakonisht të karikuar në aktivitetet kombëtare të basketbollit. Po, ndërkohë duke marrë... Duke luajtur ndeshjet nga dy në javë, pra Kupe Republike, pra Super Kupe, nën tensionin dhe jo regularitetin e pandemisë. Dhe e gjithë kjo atmosferë, me këtë lloj urgjence, ishte komplet e pakuptueshme. E para punës, ishte e pakuptueshme urgjenca. E dyta, ishin shkelë rregullat bazë, nuk ishte as zbatim rregullore, as institucione, as diskutim para prak me ekipet që do të merrnin pjesë, por mënyra ishte se u duk të aman si ato ke veprat e verhoqës të zemër mikun në befasi, sepse dhe hedhja shortit ishte e çuditshme. Kishte ekip shqiptar me ekip shqiptar, si Goga me Tiranën, kishte ekip kosovar me ekip kosovar, kurse ekipit të Utës dhe I Shkodrës ishin përballë respektivisht me Rovecin, edhe PE-n, dy ekipet forta të kampionatit kosovar, për cilin nuk kam shumë respekt. Problemet me Ligën Unike kanë lindur herët. Unë I kam ngritur ato në televizion dhe në media, që kur filloi strukturimi I kësaj lige. Apo 4 muaj më parë, 4-5 muaj më parë. Madje, diskutim hëngri dhe emri. Flitesh për Kosovë-Shqipëri, mund të ishte ligë mbarkombëtare, mund të ishte Liga Dardania, mund të ishte një emër tjetër shqiptar. Durrës sot Dardania. Pse pikërisht Liga Unike? Dhe aq më tepër, me ndërhyrje në Sigal Unika Group. Pra ka një farë... Për mendimin tim, po. Pra, kishte një qëndisje për të përfaqësuar interesat e Sigal Unikës në këtë lloj organizimi. Sigal Unika me... Me, të them të drejtën, kur filloi ky lloj organizimi, unë mendova se regulariteti, ligjshmëria, rregullorët e basketbollit kosovar do të ndikojnë për mirë në basketbollin shqiptar. Por ndodhi e kundërta. Të gjithë defektet që ne I kemi ngritur vazhdimisht që të mos ndodhin as në basketbollin ton, u eksportuan dhe ke Liga e Kosovës. Dhe ndodhi kjo që mëna 2:30 dhe bëhet lajmërimi, hidhet shorti dhe mbas 2 ditësh filloi neshjet. Në një kohë kur ishte parashiku fillimi I Kupës Republikës. Kush janë iniciatorët e këtij ligës unike dhe kush e menaxhon
këtë ligë? Fillimisht, me dijenin time, dy iniciatorët janë Avdin Ponari, që është një pasisht e presidenti? Që është presidenti Sigali Uniga Grup, është edhe presidenti Ligës Kosovës. Këto dy, pastaj u zhvillun bisedimet, u zgjodh një strukturë e Ligës, ku presidenti Ligës u zgjodh zoti Ilir Trbicka, dhe kjo do të funksiononte si një sin vete, dhe për mendimin tim... E pavarur nga të dy federatët, për mendimin tim ka ndodhë ajo që s'duhet ndodhë. Ka ra në ndikimin e Federatës Shqiptare të Basketbolit. Të ndodhur për para një eventit të tilë, të pa pregatitur, nuk ishim në gjendje të menezhonim drejt energjit tona se kampionati luash me dy neshe njavë. Për shkak edhe të pandemisë? Pra kupe, pra super kupe. Pra kini një kalendar të njështë? Me mundësi të kufizuara për të stërvitur, shtohet dhe kjo panapytur, e dyta ishte një ofendim shumë i madhë për ne. Një ime ekipe kontribuse. Pse ishte ofendim i madhë për ju? Po nuk nga ka vlerësuar, nuk nga ka cilësuar. Ju nuk ishte pjesë më kësaj marveshje që në fillim që me procedurat e parë? Jo, nuk kemi pytur në asë një etapë të citimit dhe të eksistensës kësaj marveshje. Dhe e keqja është kjo që shoku të vini Ponari, i shko mene që është Ponari jonë, edhe ne imi punoj Sigalit. A i harron një gjë që po mos ishte këtë basketboli, zdo ishi mull një jërë me një tavolinë bashkë. Sepse jo vetëm që kemi edukata të ndryshme, formime të ndryshme, po kemi edhe direksionit të ndryshme në edukacionin tonë. Në qa kuptimi? Për të gjitha kuptimet, ti nuk e të drejtë të mos më konsiderosh mu. Unë jam element përbërës. Ti e një element honorifik që fut hunët dhe imponosh në aktivitetet e basketbolit shqiptarë. Zotri, ti e përfitus. Kurse unë jam njëri kontribus që jam shpenzoj për basketbolin. Dhe një veprimi tjil u pasqyrua me indignat në gjithë strukturën e të utë basketit. Dhe ne për t'i dhan qoftë edhe një mësim. Dhe për t'i treguar këti njëri ore, e, nuk jetë tje që nga kemë dorënë. Ne luim basketbol për pasion, jo për të vanë stemat e Sigalit e Tunikës, në për fanelet e lojtarëve. Asë për palatet e sportit. Po e shfrytëzon, zotë Ponari, këtë pjesë? Mendoj që po. Dhe kjo është shumë shumëtuar. Dhe pavarësisht nga motivi patriotik që kërkojnë ta kamuflojnë, këtu vetë motiv patriotik s'ka. Flitët për Kosovë, flitët për Shqipëri, ka një emër unika. Unika është pjesë... Pjesë e grupit sigurimeve austriake. Atëherë që duhet me ndojën? Ti e ka një zgjuar sa po më përdojnë mu? Pavarësisht nga daullet që i bjën tjelën i laro që vje masteje. Por, gjëra duke në drit djelit. O, vla, kërkom, ke marë për shqipër të organizosh i aktivitet. Bërë si duhet. Nuk ka aktivitet pa regula, nuk ka loj pa regula, s'ka loj pa arbitrime. Dhe këto janë vazhde asaj që ndodhë në Federatën Shqiptare të Basketbolit, ku ka dy vjetë që diskutohet për statutin, hala nuk janë bërë ndryshime në statut, hala arbitrat saktohet nga sekretari federatës, normalisht nga kryetari federatës, nuk ka komision disiplinor, se komisioni disiplinor është kryesia, gjërat pa pare që çuditësin botën dhe janë për Guinness. Por për i lejmë këto, sepse për vlasim për Ligën Unike. Për janë këto elementet që kanë diku për Ligën Unike. Dua të sjaroj vetëm diçka, që të jemi sjaruar me vetën time. FIBA nuk ndryrën fare në mënyrë organizimit. Kjo ishte aktivitet... Jo për Ligën Unike, kanë fjarën në tërsi për Federatën Shqiptare të Basketbolit. Nuk ndikon fare FIBA këtu? Kjo mund tjetë temi një bisede tjetër. Dako, sa për sjarime desh, atë do të dame? Sepse do të fillojmë pasaj si problemi me ato të përfejsus të komunitetet e Europian, që njëri delbëj deklarat ndryshe, më lidhët përste Parlamenti Europian të deklarat ndryshe, njëri ka influencë nga njëra palë tjetër, nga palëa tjetër, po problemi që ne të keqë në kemi marana. Ju si president, kini bërë në i kërkes pranë FIBA-s për këto mos marveshje që kini me federatën, ose për këto gjëra që ndodhin Federatës Shqiptare të Basketbolit? Një dy herë po.
Po s'kemi marrë si lloj përgjigje, përgjigje lakonike ka qenë kjo. Këta problemet që keni me Federatën Shqiptare, i zgjidhni atë. Mirë, le të ngelemi te problemi aktual, tek Liga Unike. Juve morët vendim të papritur, sepse nuk e pritën. Veprimi ishte i papritur, dhe vendimi ishte i papritur. Ishin dy të papritura, shoqëroheshin njëra tjetër. U lajmëruam në mënyrë të papritur, morën vendim në mënyrë të papritur. Cilat janë pasojat tash në vazhdim? S'ka asnjë lloj pasoje. Pasojat janë që vazhdon një plan, që për mendimin tim duke hedhë, që ke hedhja shortit, dhe saktimi grupeve që do ndeshen me njëri tjetër. E tu vazhdu, ke zhvillimin ndesheve. Ku jo pa qëllim, neglizhohet palati kombëtari i zhvillimit të lojrave me dorë, Feti Borova, që u bote shikote fundet dhe shmoder, dhe që ndeshet në flak. Pra, për mendimin tim, këtu ka një paramendim që vetëm për basketbolin nuk vlen. Është një vendim dashakeqës. Dhe ne jemi kontribus të lirë, jo kontribus të detyruar. Dhe si kontribus të lirë, kemi të drejtën e ushtrimit të mundësive tona që ne jep demokracia, ligje, rregullore të gjitha. Dhe kështu ka pam të arsyeshme që këtyre njerëzve të themi, ore, ne nuk jemi vegetatuja dhe ne nuk mund të bëjmë si çdo njeri. Kjo është rregje pa... Ne do të veprojmë në favor të zhvillimit basketbolit shqiptar. Pra do tani dhe në vazhdim, ekipi Teuta Basket do zhvillë aktivitetin kombëtar vetëm apo jo? Kampionatin kombëtar, Kupën e Republikës dhe Superkupën. Kjo është një ligë flutës sapuni, që ka nisur dje, do të marrëm me datë kalendarit me një takim për të realizu dhanin e një kupe. Edhe juve vetë nuk e kini marrë shumë seriozisht këtë pjesë, apo jo? Jo, s'kemi se ta marrim seriozisht. Nuk kemi arsye për ta marrë seriozisht. Kur ne vjetu përballë me çudinë më të madhe në botë, kryesum kampionatin gjatë gjithë vitit, dhe kur erdhi puna, ndryshe nga gjithë federata të tjera, federata jonë nuk shpalli kampionin. Po të paktën kishë shfallë klasifikimin, a ishë mend parë në klasifikim, thote po, të Uta është e parë në klasifikim. Dhe pse? Se federata ka nevoj për servil, për vegla qare, ka nevoj për bashkëpunëtor të punëve të pista. Kjo është lejtë motivi, se po të ishë për basketbolin, basketbolin të të japë shakun që të akon. Dhe nuk është as pak e çuditshme që gjithë ikonat e basketbolit janë largu nga kjo strukturë që quhet federata Shqiptare e basketbolit, po që duhet të qytë për mu federatës si gale basketbolit. Dakord, juve u tërhoqët ditën e djeshme, bendim, le temi personal apo kolegjali ekipit, por nuk e di si e mendojnë pjesa tjetër, ata që nuk janë shumë në brëndësi të mënyrës se si funksionon basketbolit këtu në Shqipëria, apo për mënyrës se si funksionon federata. Unë mendoj që kjo emision, këtë ka për qëllim kërësorë që t'informoj publikun se si zhvillohen gjërat brënda strukturave të basketbolit shqiptarë, sepse ne të shqipë ndodhemi për do të shikojmë zhvillimin e kampionatit, ne do takohemi prapë të Ligës Unike, dhe zotin arrujt mos dalëshin parashikime tona se janë zeza. Do të thidhët për manipulim. Mos dalëshin parashikime tona se janë zeza, thotë zotin Gorea. Korrik, ju si shikoni këtë tërheqje të ekipit të Teutës, ndërkohë që le themi kompeticioni, aktiviteti i ka nisur ndeshjet e tjera. Në mënyrë papritur Teuta tërheqet. E shofi qik ma ndryshe këtë problem. Këtu në Shqipëri e status i sportit është i papërcaktuar akoma. Teuta ekipi kujt është? Është ekip privat? Apo është ekip i klubit shumë sportesh të Uta, që varet nga bashkia e qytetit. Dhe është bashkia e qytetit përgjegjëse kryesore e ekipit, kuptohet, dhe stafi menaxherial i kësaj skuadre. Tashti, kur është marrë një vendim për të kryu këte ligë, kuptohet që duhet të ishin dhe drejtuesit e bashkisë, bashkë me drejtuesit e klubit dhe të ekipit të basketbolit, të mlidheshin, të bisedonin me njëri tjetërin, nëse do të pranonin
ftesën për të marrë pjesë apo jo, sepse do veshën kanar shumë gjona. Do veshën kanar kampionatin, kupën, superkupën, buxhetin, gjithë listën e skuadrës, a kemi ne ekip të kompletuar më shumë sa ti përballojmë gjithë aktivitetet, se do shkosh luash me ekipe shumë forta aty. A ka kontingjent? Atë, a ke kontingjent, a ke listë, a ke skuadër ti që përballosh gjithë të kompeticione, sepse këtu më kryesor është kampionati shqiptar. Pastaj vjen kjo që për mua është kjo si kupë simbolike. Kjo është kupë simbolike. Simbolike, nuk është me e veshme me një vello patriotike. Po deri diku. Deri diku patriotike që vjen liga unika. Po sportu nuk e shoh patriotizmin si formulën numër 1. Unë shoh garën sportive, cilësinë, shoh rezultatin sepse boll më me patriotizëm, plazh patriotik, turizëm patriotik, sport patriotik, por nuk shko kjo, pastaj duket sikur po tallemi. Kurse unë për veten time do të isha partizan, pra i gjithë kësaj do të isha marr mendimi i gjithë këtyre që thashon, pra që ti je edhe serioze, sepse kur kemi problem, të bashkia do shkojmë të përplasemi. Ajo është nona e ekipit, më thojza. Pastaj të vendosim dhe të shkoshim, pra gjithë të hapa kanë përshtypjen që nuk janë respektuar mirë. Dhe vjen momenti që ditë të bukur je njoftuar që je pjesë. Po dakord, do jam pjesë sepse jo, bashkia ka pasur përfaqësuesit e saj. Mund thush jo. Po jo, pse jo, se jam i aftë. Kam ekip mirë, më takon me qenë ke kjo kaçë e zgjedhme, se është ekip elitar në Shqipëri dhe pretendon të morë kampionatin. U bë kaq vjet. Pra veni parë, veni dytë nuk është diskutu. Tash si e menoj unë? A kam bërë mirë, a kam bërë keq? A këta deshon? Nuk e përcaktoj dot, unë jam miqik partizani i neshëve zyrtare, i aktiviteteve zyrtare, kompeticioneve zyrtare, siç janë për shembull në siç është për shembull janë dy kupa që luajnë basketboll, por kupa kryesore është kupa kampionave këtu që luajnë me fjalë. Kampionati. Kjo është pastaj po këto kanë formulë tjetër që duhet vjen një kategori më poshtë, luan aty, duhet fitosh aty që të hypësh ke Liga e Kampionëve. Pra ti je kjo pjesë zyrtare, aty ku ka edhe garë, po ka edhe lekë. Me fjalë. Kështu që pa, këto janë një për mua që duhet të jenë objektive që të hysh këtu. Pastaj me kosovarët është jo neshë miqësore. Me fjalë. Po deshë shko, po deshë shko. Simbolikisht duhet me shku. Sepse janë dhe motivet politike, mrena, situata e Kosovës, e brish, sepse një pjesë e shteteve nuk e njef, dhe duke u bashku bashkë, duke lujt bashkë, e faktorizojmë Kosovën më shumë, e bëjmë njëfet më shumë, e tjere, pa, është një bishim retorike këtu që nuk e shpangim dot. Unë nuk të fajsoj klubin të udhë që nuk ka marrë pjesë në këte kompeticion, sepse fuqiti di vetë klubi. Kata përbaloj, pës kata përbaloj. I ka ato mundësit financiare, infrastrukturore, a ka organik që mund t'ja lejoj luksin vetës, bëjë dhe neshe, plus atyre që thamë, po jo, këto i di vetë ekipi, i di vetë, nësa përsa i përket përsa i kësa i pjesë spektakolare, për të bo marketingje të X e të Y, unë nuk i di mirë këtë gjonë, me thamë drejtën, sepse nuk jam ma që i angazhuar për të ëndë gjëra që i din mirë këta. Po që momentin që në emër të është liga unike? Më sa pranoshin që në fillim. Ja, kemi kundështu që në fillim. Më s'marë pjesë, më shpangëm. Si e kundështuar që në fillim dhe më pas rodhen gjarë? Po, jam dakord me emrin, kam thënë. Kjo nuk përfaqëson as Shqipërinë, as Kosovën, unike. Mund të shkruaj liga mbarkombëtare. Liga Shqipëri-Kosovë. Shqipëri-Kosovë. Po jo liga unike. Unika grup e Austrisë. Pjesë ku bënë edhe si galë unika grupë. Kjo ndikoj të vendimi që ju morët di apo... Të gjitha bashkë ku bënë. Apo bënë disa komponentë bashkë. Leonidha, të dy bashkë me turin e një gazetarë të vjetër dhe keni përcjellë aktivitetet e mija dhe kur kanë qenë postën shqiptare. Ne arritëm e bë unionin e postave balkanike, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Turqi. Po kur janë procedurat të tila ndërmjet shteteve, respektohet një procedurë rigoroze, pra hartohen modalitetet, bën rregulloret e bashkëpunimit, standardizohen ofertat dhe çmimet e shërbimeve, bën trajnimet përkatëse për punajsit, organizohen konferencat përbashkëta
Dhe kur të gjitha këto plotësojnë atë që quhet klima aktivitetit, fillon bashkëpunimi. Po kjo nuk bëhet është njësoj si në një ekip, ti marrësh për krahu një nga Bosnia, një nga Malizi, një nga Kosova, një nga Shqipëria, një nga Italia, ti thosh luni tani. A ka nevojë për kohë harmonizimi këto? A ka nevojë këto për hartimin ose për krijimin e një klime të zhvillimit të një basketbolli modern? Pse? Në këndvështrimin tim, zhvillimi ndeshjeve me Kosovën është me të vërtet përfitues për ekipet shqiptare. Se ekipet kosovare kanë lojtarë elitë, janë të një niveli shumë më të lartë se sa ne, kanë rregullore shumë rigoroze dhe shtabia më e madhe është si ka ra Kosova në këtë batak. Kjo më çudit akoma më tepër. Pra, unë nuk jam partizan i mosbërjes këtyre gjërave, sepse unë kam tregu, jo sot që po kujtohen këta. Po 10 vjet përpara kam bërë këtë punë dhe kam bërë me sukses. Po u donte një klimë më përshtatshëm. Kërkohet infrastruktura, po. Është një lloj si më thanë, do ikin kukës, unë po të thoshë do ikin kukës përpara. Pa u bë rruga kombit, do ikin kukës për një orë gjys. Një orë gjys shkoj tash. Po atëherë duheshin 8 orë me shkon kukës, zotëri. Është qartë, qartë. Pra, çdo aktivitet ka nevojë për infrastrukturën e vet, në mënyrë që të jetë përfitues. Dhe jo të jetë me pasoja lënduese, me dhimbje për ato që marrin pjesë. Aq më tepër ne jemi qendje njerëzore. Sporti i basketbollit, se kjo është e keqja, ka një diskordancë ke basketbolli i sotshëm. Që basketbolli i sotshëm e dominon ignoranca. Si shumë fusha të tjera. Në qoftë se dje, voleybolli dhe basketbolli ishin sportet e studentëve, sportet elitar. Njerëzit shkoshin në universitet dhe luajnin sport për pasionin e tyre. Kurse tani luajnë sport për të mbaruar institutin e fizikulturës. Dhe këto që marrin institut fizikulturë pastaj rrinë në zemën e vene kyçe, dhe imagjinoje që bën njerëzve që kanë arsimin ose shkolla për kat. A kjo është një zinxhir problemesh pastaj që. Kështu që në kuadrin e gjithë këtyre gjërave nuk duhet me leju kur vetën që të ndyhesh nga njerëz pa personalitet. Olë, disi janë këto punë. Këto punë bëhen kështu. Po ne nuk i bëjmë punët marë. Pa përcaktu regula strikte, dhe regula strikte përcaktuan kështu, sa do marrin pjesë? 8 ekipe. 4 me 4. Ti më ledhemi herë gjithë drejtuesit e këtyne 8 ekipeve që do marrin pjesë? Po, më lodhëm, do e bëjmë? Do e bëjmë. Do bëjmë regulore, strikte, ku gjithë ngrejmë dorë dhe jemi dakord? Duke fillu që nga emri, pjesëmarrja, kalendari, regullat, si do përshëdohet, si do luhet, e tjere dhe dhe një mësi. Ne po nuk përsaktuam, gjithë shka më përpara të idhet në letër, të firmoset dhe të vulloset nga të gjithë, të kryet të bëdë një detyrim. Detyrimi është edhe moral dhe këtu, sepse është një aktivitet që nuk e njef Federata Europiane e Basketbollit. Është një dëshirë për të bë midis dy vendeve tonë, sepse i shërben bashkimit, pra se kështu do bashkohemi. Po nuk bashkove sportin, kulturat, etj. Nuk bashkove pjesë të tjera. Pa tjetër që po. Kështu shkon kjo heqja doganave, derisa bëhet bashkimi, se nuk bashkimi nuk bëhet me sus. Me fjalë, sepse është një saldim artificial. Këto ne nuk i bëjmë të gjona. Edhe i thua ai lui, po nuk duhet, nuk i thotë. Edhe pas edhe. Shumë ke thrit. Nuk e morë mendimin me i vuë emrin. Atë edhe ja, dështon, pra kjo quhet e dështume, të uta nuk morë pjesë, ajo quhet e dështume, se merë pjesë durësi, shumë durësi nuk ka o të sërri, është pjesa kërësore e Shqipërinës, së ka morë pjesë, pjesa më e vërënësishme Shqipërinës, të jetë të durësi, porti më i më, për ka dhe i qikë, veshë e këshu kjo, nuk e kollajshme, pra, ne duhet shumë bërë më përpara, gjitha këto gjona, dhe masit përsektore dhe rregullore ta veshin firmën, pastaj mos vajtja atje kur ti ke firmos për këtë atëherë është mungesë burrërie, mungesë fjalës dhënë, etj. Sepse këto kushte po zhvillojnë kampionatin. Në këtë rast për shembull nuk ka asnjë gjë të shkruajtme që bazohemi dhe marti për pse ke shkëndër, vetë ke firmos për burrë dhe vetë ke dakord për emrin, vetë ke për kalendarin, vetë ke dakord për sasinë e skuadrave, vetë ke dakord për këtë, vetë tash je shkëndër. Kjo nuk na ndaron. Se thu dot këtë fjalë
sepse nuk ke asnjë lloj marrëveshje. E kanë trajtuar si oborr personal, valla, si baxhën e vet, me cilën mund të bëjë çdo gjë. Pa na përfillur. Po kjo është shumë e shëmtuar. Në këtë kompeticion marrin pjesë 8 ekipe. 4 kosovare dhe 4 ekipe shqiptare, Vllaznia, Teuta, Goga Basket dhe Tirana. 8 presidentët respektiv janë ulur ndonjëherë me tavolin? Absolutisht, ja. Në as një hap të zhvillimit saj procedurës. Ti a kupton? Jo, nuk e kuptoj. 3 ditë para fillimit të ligës, jepet njoftimi. Jo e gjysë para hedhjes shortit, merresh telefon se do ullet shorti në orën 2. Dhe pastaj shorti ullet ashtu si ullet. Ndërkohë ju tërhoqët, presidentët e tjerë, çfarë mendimi kanë? Kini kontaktuar, kini folur telefon, çfarë mendimi kanë? Jo për largimin, jo për tërheqjen e ekipit të Teutës, por në përgjithësi për këtë ligunike. Ka një problem shumë të madh që për cilin ofto do të na duhet të flasim gjatë. E di pse? Sepse struktura e statutit të Federatës Shqiptare të Basketbollit është e tillë që të gjithë fijet i çon ke kryetari i federatës, ka një punari. Pra arbitrat menaxhohen nga ai, nuk ka i kolegj që të caktojë arbitrat. Komisioni disiplinor dhe komisioni apelit kryesohen nga ai. Gjysma janë punoj si galit. Kryesia po nga ai. Atëherë këtu ne kemi shkuar drejt autokracisë, që me kalimin e kohës i ka kthyer në jesmen këta njerëz. Dhe arbitri e kupton, përderisa do ta caktoj kryetari ose sekretari, ai mund marrë edhe 90.000 lekë në neshës nëse e caktojnë. Dhe se merë, po se caktuan. Atëhera i rritë dorit shofi. Se nuk jelët shortë. Si që ndodhë në gjithë botën. Në qofë se i teket dikuj të mari një vendim. Ku do anko është? Komisioni apelit? Ku anko një zakonisht? Po ke komisioni disiplinës është hapi parë. Komisioni disiplinës është komplet në konflikt interesi me vetë vetën. Pse? Po ashtu dhe komplet. Edhe punojës si galit, po dhe pjesëmarës në strukturat të ekipeve pjesëmarës. Dhe kjo bënë në te pasaj, që ti duke së rëllat në për spiralën e kërkimit të drejtë të state, ngecë. Dhe kjo i ka bërë njerëzi që të tajnë, zë që s'ke qipo këtyre, nëse këto këshu janë. Shikor, në Shqipëri e dim që disa gjera dhe nuk funksionojnë, po që mos merë masa, duke marë parasysh faktin që jemi në një situatë të tilë, unë këta nuk arrita kuptoj dhe. Por këtu ndodhin qudit e bodës e burë. Qudit e bodë lëndodhe, po kjo është një qudit e bodë. Komisionin e apelit si e ka zëvëndësohë një minutë një gjo. Kjo të këtë gjo. Komisionin e apelit dhe zëvëndësohë KD-ja. KD-ja është organ ekzekutiv. Ska lidhe fare me ligjën. Apelohet tu. Dhe në këtë komision, kryetari, që është po kryetari federatës, ka dy vota. Më thuj në cilën trup gjykuese në botë, kryetari trupit gjykuës ka dy vota. Po këtë janë skandale mërbur. Skandale që nuk duhet lejon. Po njerëzit duke u ndodhë hapë mas hapi për para pa drejtësive ka lënë kurizin. Është e që ndodhë kudo. Në qovë se du të plasë e shkallin vej një rjesh me gomare për para, do plasë e i shkej, se të kërkoj rrugë për me hez, nuk e zdo, do plasë. Kjo më duke të pa kuptim. Njerëz që ka të kompania e vetë private, i ka dhe të punësuar, po gjithashtu edhe në Federatën Shqiptare të Basketbollit, duket pak e pa kuptim. Është vërtet. Është vërtet. Po e them me të qeshur këtë dosje që ka punë SPAK. Qa SPAK, me qatë merë SPAK-u këtu për para burë. Këtu kërcasin tendera 20 milionësh, korruptohen edhe falsifikohen dokumentat dhe në Amerika, smerë SPAK-u, asë kërkush me edhe. Tani kjo situat ka disa vite që është në të tila nivellin, është e ndërë si situat. Juve, si ka mundësi, ku e gjeni jetë vullnet që vazhdoni të pa e them të adashuroni se të ndimoni këtë sport. Jeta... Duke ma parasysh faktit që nuk ka si gjo korekta... Jeta njeriut është një përpjekje vazhdueshme
për përmirësimin e gjërave. Vullneti për të luftuar dhe për të vazhduar luftën është çështje karakteriale. Po gjithmonë e varet në çfarë si njeriu i shef gjërat, nëse unë arrivist apo nëse unë pesimist. Unë përgjithsi jam nga ato njerëz që shpresojnë një të nesërme më të mirë. Dhe për këtë edhe duhet me luftuar. Sepse alianca me të keqen është një lloj si kur të mësohesh pa u la, të lezetohet zhuli dhe fuqi më mbanë ngrofët. Që nga i moment fillohu rre dhe sapunin. Korrik, në këtë vështrimi time ose në optikën time, Zoti Gorhea apo edhe disa presidentë tjetër të basketbollit ndodhen në kushte vërtet shumë të vështira. Nuk gjenë të drejtën me as i vend, nuk pyeten për asnjë lloj gjëje. Si e shpjegon? Si gazetar më shumë. Shiko, unë e thash edhe s'parë që këtu sporti është i papërcaktuar. Jo, po duhet sepse ket një njerëz që t'jam përgjigje, ket një sepse në kushtet që është, në kushtet që është, para që varen nga bashkitë e qyteteve, atëherë duhet të ketë një organ poshtetror që i kontrollon dhe që i rregullon përderisa edhe jep para bashkia. Bashkia me para. Dikush më shumë, dikush më pas sasisë që kanë, pra janë dhe kontribues në lek. Duhet të jenë kontribues më shtetës edhe në këtë situatë që krijohet. Pra duhet të ketë një instrument shtetëror, pra një ministrie, siç është Ministria e Sporteve, Ministria e Kulturës, e cila të monitorojë të vendosë. Dhe jo ti lej dorë lirë atij që drejton X sport. Për shembull, në këtë rast kemi basketbollin. Por nuk kemi pronë private. Me fjalë dhe ti vendos si do qefi ty. Prandaj thash pra, duan rregullu këto gjëra dhe sporti tash është lënë. A me se këtu e bëllora që leja, atë jem Shkodër, del një tjetër që vodhë dy lekë se i ve keqë për qytetin, e tjerë, dhe nuk merë atë karakterin zyrtarë ke pati, pse nuk mushen mirë mjedisë sportive shqiptare, sepse nuk mungon seriositetin madhë zyrtarë, ta më ledhe, të ketë liqë, regullë, jo amatorizm, jo vendosun si do t'je, unë e kom topin, unë marë penaltin, unë e gjuj penaltin, se kështu është, ja pësë është kështu, nuk duhet tjetë shumë, për ne thash parje, nuk janë gjërat akoma në ligjet sportive dhe neve, janë akoma jo të përcaktu me drejt, jo të përcaktu me mirë, dhe të kete regull që për tjerë. E dytë e pasaj, kur ke shkelit se natyre, unë të hedhë të një gjyqë, janë gjyqet sportive, pasaj i dhe një gjyqe civile, që të dënosh me gjove, si që ka bota me përjashtime, etjere, etjere, këtu nuk funksionojnë. Këtu nuk funksionojnë gjonat. Edhe me të vërtetë, përsa lidin të konfliktet, të kontraditat, që për i përshkron drejtuesi i të utës shumë mirë, me fjarë që jam i paknaqë për këte, për këte, për këte, për këte. Kush e një gjozonin ti që të rrugullojt e s'ka një organ disiplinor që t'ja zgjidhi halët. Po, Zoti Gorhea. Tash kjo që e një pjesë informative që paka shumë e nxirë çik situatën. Po duhet të flasim. Cila, për kë ka fjalën? Për të ligës unike. Ndoshta ngjarjet që kanë ndodhur janë të papëlqyeshme, nuk duhet ndodhin. Nuk duhet të jenë asnjë lloj veprime të ndërveprimesh. Po, sidoqoftë kemi edhe lajme pozitive. Cilat janë lajmet pozitive? Lajmet pozitive janë që shoqata e Huta ka akademinë vet. Që ka rreth 250.000 250 fëmijë të moshave që stërviten me trajnerët e tyre, që stërviten me nëpër palestra, që kanë krijuar modelet sepse modeli i ekipit të parë është shumë i rëndësishëm. Ne duke pasur lojtarë elitarë për ekipet tona të para, të rit kanë zgjedhur modele, do t'i ngjaj Turit, a do t'i ngjaj Leonit, a do t'i ngjaj Ferdit. Ato kanë dhe modelet e veta, kanë trajnerë shumë mirë që punojnë me pasion. Dhe fakti është që ne qysh këtë vit kemi aktivizuar gati 4-5 lojtarë nga ekipi U18-ve i kemi. Kjo është një ardhme për basketbolin e qytetit të Durrës. Që do kemi, jo, sa për ta futur në temë. Po ne kemi një ekip të reja shfemre që janë shumë të mira. Janë edhe me rezultate jashtëzakonisht pozitive. Po kemi ekipet e të paratrive, deri ke moshat e vogla.
që stërviten me pasion, pra kemi një ringjallje të dashurisë për basketbolin, që për hir të vërtetës është nanurisë edhe në këtë djepin e basketbolit dursak. Ne që jemi çik më të vjetër e dim që Dursi e ka pas traditë basketbolin. Dhe para pandemisë jeni edhe vetë dëshmitar që shkallë të pallatit të sportit ka qenë plot, ka ushti nga brëdhëritet për të utën, dhe ka qenë një potencial i pa diskutueshëm, një uragan për të mbështetur fitoren e ekipit tyre. Të shinë kuadrin e kësajt, që është shumë pozitive. Se ka shumë njerës që i bin dajrës, jo me akademisë, kanë as 10 veta. Ekipet tona i rrafin më nga 20 pikë, më nga 50 pikë. S'kanë as gjë nga elementit dursak për të servirur për nesër. Por, të mësuar me ato teoritë daulleve, dajrëve, edhe ahengut rrugve, bëjnë propagandë për nuk bëjnë sport. Për të folë për moshën... Desha të pyesa pak të zotin Hila, i cili është më në brëndësi të situatës të rritë, pasi është edhe një prej trajnerëve të moshave. Zotin Goreja përmendi pak më parë që po bëjnë një punë shumë e mirë tek akademia. Ndërko që ju një prej trajnerëve të moshave, si para që të situatë aty? Ka lojtar me potencial, le temi lojtar për të ardhmen që mund të jenë pjesë që të integrohen ekipet e shkallëve të mësipër me 18 vjeçarët apo tek ekipi i parë, ka elementë të tillë? Patjetër që po, ka elementë të tillë. Presim në vazhdimsi që të kenë elementë të tillë. Normalisht ne kemi disa lojtarë që luajnë te ekipi i parë dhe po marrin një eksperiencë shumë të mirë dhe ajo po ndihmon goxha dhe te ekipi i moshave. Pra ne kemi filluar që tani të japim këto elemente pozitive për në ekipin e parë. Kemi vite që punojmë, unë kam thënë për misione tjera që kjo punë nuk ka nisë sot, ka disa vite që jemi në tëllë rrugë, duke normalisht duke pasur trajnera që kam pasion të merë me këtë punë, të i trajnerin të fëmijët në rrugën e durë të basketbolit dhe duke ndjekur programet veçanta për moshat të cilat fëmijët kanë. Dhe jemi sot këtu ku po flasim që të ekipi parë ka ndarur frutët e para nga Akademia e Basketbollit Durrësa. Patëm një problem shumë të vogël, mund të quaj unë, sepse që pjesa e pandemisë i vogël, në sensë me kuptimin që patëm atë pauzën e partë kur u bë bllokimi, një muaj masi u hap, ishe pak e ndrojtja, më shumë frika e prindërve t'i leshin fëmijët të afroshin pranë sportit, por me kalimin e kohës fillum të hymë në ritmin e përditshëm të kishe masivitet dhe tani besoj se jemi në rrugën e mirë, thamë kemi nga 250 fëmijë djemë dhe vajza që e kemi aktualisht në për ekipe tona, shpresojmë bëjmë mirë të kampionatet e moshës në kampionatet... Cili raport me ekipet kundështare? Dë neshët e para që ka zhvillu ekipi i të rive, u 8 mëjt i ka fitu me nga 20 pikë. Po, kjo do të thotë që... Pa ka një diferencë, është bërë një punë mirë. Te doja të thoja. Me Marsin. Me një ekip tjera. Marsin dhe shkolla. Të dy neshët i ka fitu me nga 20 pikë diferencë. Janë djemë të talentuar me pasion. Performansa është shumë mirë. Presim akoma më mirë, presim që... Kemi rezultate pozitive dhe të U16-at, kemi një grup elemente shumë mirë të djemve, gjithështu dhe të gvajzat, mos them që jemi edhe pretendent për të fitu kampionatin, po ndoshta të jalim kohës që të flasi, rruga është e qatë, pritë të fillojnë të kampionate, normalisht kam pasur të problemet e veta që ne kërë pandemija dhe ne për i presim me shumë dëshirë të të rëgëm dhe punën tonë. Kanë dhe interesë... lojtarë të vejit të tjerë të cilët duan të bashkohen akademisë? Unë e shofë gjithmonë pozitive, sepse i shofë fëmijë shumë dashur afër basketbollit. Bides kemi edhe një problem për momentin që nga pjesa pandemisë nga ka ndaluar i qikëte pjesën e të përqenin palatë sporti dhe e kemi edhe qikë problem të pjesa fëmijëve pritë është mos tymë
Nuk janë krijuar akoma kushtet me kapacitetet plota për të ushtruar. Po ndërkohë që ekipet e Utës prej 4-5 vjetësh tashmë është një ndër ekipet elitare të basketbollit shqiptar. E kanë ndihmuar le të themi akademinë ose janë ndezat të dëshirën këtyre lojtarëve të vegjël që ti kanë si idhuj apo si ti kanë si edhe si shembull lojtarë të mëdhenj le të themi. Po, është vërtet Biles ka shumë fëmijë që kanë dëshirë të jenë si X lojtar. Edhe kjo rezultat pozitiv që ka pas ekipi ndorë do vite është një reklam shumë e mirë që është bërë tek pjesa e grup moshave të vegjël, që cilat tani kanë shumë dëshirë të jenë pranë basketbollit. Pra nuk kemi më vetëm futbollin, nuk kemi më vetëm voleybollin, po kemi shumë prej shumë vitesh që po flitet vetëm për basketboll. Pra, situata e ekipit parë ka reflektuar pozitivisht edhe tek moshat. Shumë. Korrik, ti ke qef ti quash fidanishte këto? Është një fidanishte, le të themi, produktive. Me thënë drejtën, ne jemi çik kështu, kemi qenë pasiv për sa i përket ndjekjes së moshave. Edhe futbollin, basketbollin, shumë kemi parë ekipet e para. Po sepse edhe koha është e tillë që është kushtet kufizuar. Nuk ke kohë me shku me ndjek. Me pas, sepse unë do ishe kurios të dëgjosha nga Hila, sa është lartësia e fëmijëve, për shembull në ekipin e të rinjve. A ka element premtues që janë lojtar 7 gjatë, sepse ne shqiptarët vujmë nga 7 lartësi për 7 lartësinë. Pra basketbolli jon ka pas basketbolli jon ka pas lojtar shumë mrekullueshëm. Po që kanë qenë para në trupin shqiptar. Pra kemi pas qendra shumë të mirë, kështu ballor shumë mirë, organizator, fundor shumë mirë. Gjithmonë kemi vujt për qendrat, për mesin lojtarët e gjatë që finalizoheshin dhe edhe tashti që kanë pa më shumë lojtarët më të gjatë, më të mirë që kemi pa i kemi ble nga jashtë, kemi marrë nga jashtë. Edhe të kishte dëshirë disha shqiptar, a ka në klubin e Durrësit lojtar qendra, si është statartësia, si është momentalisht kemi fat shumë të mirë që na e ka dhuru Zoti që në ekipin e Durrësit moshave U18 U16 të kemi një lojtar gjatë 2-2 që kam i ndjenjë të mirë që do ecë si goxha më së dobët 16 vjeç. Është ai 16 vjeçar nga Sufi? Elio Kamenica. Apo nuk është ai? Ai është ai. Ai që ishte para 2 vjetë që shkoi në Itali. Jo, është tjetër. Ka. Ai ishte një koçi. Pa, kena pas fatin to. Ne kemi 4-5 lojtarë që vinë tjetër të funit, të luajnë me ekipin e parë. Do t'i ngranonë avash avash. Po, po. Do të thonë kjo këtë unë e quaj sukses. Po. Që po arrim të përgatisim repartin e lojtarëve vendas. Kjo për mua është arritja më e madhe. Dhe unë do të përfitoj nga rasti t'i falenderoj edhe trajnerët që nuk marrin pjesë këtu. Besim Dervishin, Ondi, që është trajneri i ekipit të 18, ka zhvilluar, ti i ka fillu kampionati, dy neshje dhe i ka fituar me nga 20 pikë. Ondi Sprifti, që ka ekipin e femrave me vajzat të talentuara, që janë pretendente për titull, që bën një punë jashtë zakonisht mirë, Ferdin e kemi këtu afër s'është nevoja, po dhe gjithë edhe brezin e trajnerëve që me pasion punojnë me tërit. Dhe ajo që unë shof, është kjo, që basketbolli po rifiton qytetarin tek rinia dhe tek moshat e fëmijëve dursak. Kjo është sinjal shumë i mirë dhe shpresojmë që kur këta të rriten, na jenë përmisu dhe kushtet mos kemi ma nga këta zullut nga Bangladesh që nga vinë në Zejmenet. Në për federatë. Mirë, është bërë një punë mirë të akademia. Për hirtë së vërtetës, po punohet shumë mirë. Durrës ishë një qytet i madhë, një qytet që e do sportin. Por, ndërkoj që situata është e mirë të fitanishtë e që thotë Zoti Korriku, kemi një situatë të paqartë akoma të ekipi parë, pasi jemi mësuar që ta shohim në vendet e para të tabelës së klasifikimit, jemi mësuar që ta shohim vitet e fundit pretendent kryesor, por ndërkohë si vjet janë disa ekipe të cilat janë vërtet shumë forta. Është ekipi i Vllaznisë dhe ekipi Goga Basket. Si para që mendoj situatë që ekipi i Utës nuk do t'i uli vlerat e veta, për kundërshtin do i rrisi. Objektivat tona janë ambicie dhe punë dhe ambicie. Dhe unë shpresoj dhe besoj që ne nuk do të zhgënjejmë qytetarinë dursake,
Përfitoj nga rasti të falenderoj Bashkinë e Durrësit për ndihmën që i jep ekipit, përveç asaj që japin sponsorat. Dhe uroj dhe shpresoj që dhe kjo tenda që quhet Federatë e Basketbollit Shqiptar të mos rezultojë më me diferenca në raport me nivelin e zhvillimit të basketbollit. Sepse për hir të vërtetës, po të shikojmë nivelin e ekipit kombëtar, rrifet në çdo ndeshje dhe ka prekur fundin. Dhe po të shikosh, ne për shembull që kena memorie, nuk po flasim për kohën e Gimfakut, e Çaçit, e të kujtim Kasmit, e të Bujarsheut e këtyre. Po dhe për kohë diçka më vonshme, ekipet tona ishin ekipe që shkonin me zemër. Tregoshim lera. Me besim. Dhe pavarësisht nga riveli që kishte kundërshtari, ishin të konsideruar nga kundërshtari si ekipe serioze. Ja ekipe që luin duke të tumë çantën e sportit rrugës. Dhe kjo vjen nga e keqja madhe që të thash parë. Nuk është nevoja që njerëzit të jenë të ditur dhe të jenë specialistë për gjithë shka, po ai që është zgjuar pyet. Ai që është budalli hyp gomarit mrapsh, edhe kujto se ku do ta çojë gomari. Po rruga e gomerëve vetëm një është. Diskreditimi. Korrekt, si shikon ekipin e parë të Udhës? Shiko, ekip që vene dy dhe ka në gjatë, punë lufton për vene parë, këtu është Durrësi. Ekip vendere është. Ndryshe nga vitet e tjera ku ka patu, dhe temi një konkurent për balët si vjetë ka... Pe i rreftë është, është rreftë. Jo, është edhe vlaznia shumë njësë. Më tham që Durrësi e rreftë vlaznin. Është ma i formu, me gjatë shumë, dhe e lepë. Edhe e lepë fushës, dhe e lepë parketës. Ne kemi gjithë dëshirën dhe vullnetin. Për të punuar që të dalim kampion. Qa pretendonim konkretisht këtë vit? Kampionatin kupën apo superkupën? Ne do të luim për të treja. Parketi është e i që do të vendosi, sepse do të kuptojmë dhe i gja, sporti është dhe shansë. Pa tjetër. Një moment sa këtum të pritët një lojtarë, të smurët i lojtarë tjetër, dhe me thanë të drejta në neshen me Shkodrën, ne kemi qenë me tre lojtarë mangut. Një e kishim të smurë, dyrë të aksidentumë. Si është kontingjenti si vjetë? Kontingjenti si vjetë më pësoj që është i të njëjtit nivel si vitet tjera. Do bëjë presidentin e i goditje në moment fundit për pjesën e mbetur të kampionatit? Asë gjë nuk prej është atë. Ke piketuar dika? Pa emra, ke piketuar? Po të shofim. Dika, paketa, shofim. Si da shikojmë. Duke bisedu me trenerin, do t'i vendosim kërët. Nuk e di nëse keni diçka tjetër për të shtuar? Unë siguroj tifozërinë dursake, që ekipi të Udhës nuk të t'i zhgënjej. Siguroj tifozërinë dursake, prindër të atyre fëmijëve që na kanë besu fëmijët për t'i bërë basketbolista, që do të shohin tek traditat tonë dhe tek stërvitjet tona, frymë serioziteti dhe përgjegjshmërie. Siguroj dhe falenderoj dhe Bashkinë e Durrësit, që ne do t'a përfaqësojmë me dinjitet. Pra, emri të Udhës, që mbushi vjetë 100 vjetorin, dhe fatkeqësisht nuk e festuam dot, pavarësisht se u festuam Turi Lejlalash e Lylash në ata në ishte që në ishte. Pse nuk u festua vjetë? Po su festua se kishte burokraci, përvenimit i ma shumë kishte munges dëshira. Nuk e di pse. Po që në këtë kuadër të rinjalljes basketbolit dursak, se unë ma i menë 2014, kur unë e mora ekipin e basketbolit, ekipi ishte në kategorinë e dytë dhe në vënd të fundit. Dhe ishte me në mikëshyrje në këtyre njerëzve që i qajnë sot
dhe flasim për basketbolin. Këta ishin ato, të asaj kohë. Dhe me karburantin e të mirës qytetare, jo tinatit, me karburantin e asaj që ne e dum qytetin tonë dhe në dhimset, ne nuk do të zhgënjejmë qytetin e Durrësit në ndeshjet e basketbolit që do zhvillojmë. Sa ndikon mungesa tifozëve? Sa mungon mungesa tifozëve? Shumë. Sa ndikon? Shumë. Mos them 60%, 70%. Sepse ne jemi një ekip që një ekip tradicional i cili ka tifozë. Tifozët janë atmosferë, janë adrenalinë, janë energji. Dhe mbi të gjitha Teuta ka patur historikisht. Teuta ka patur dhe arriti kohët e fundit të kthente jehonën e viteve të lavdishme të basketbollit dursak, kur nuk gjeje bilet për të hyrë në pallat sportit. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Mirë. Ne do të ndjekim hap pas hapi kampionatin kombëtar të basketbollit, gjithashtu kupën e Shqipërisë. Unë ju falenderoj dhe herë tjetër të mos zhvilloj më emisione me eksperjenca mos pjesëmarrje, po me eksperjenca aktiviteti të suksesshëm. Inshallah dhe ne urojmë që gjithçka të në vazhdim të vijë dhe të përmirësohet. Aq më tepër sa rrova dhe kryesorin, po, falenderoj edhe miqtë të Utës gazetar që na kanë mbështetur në gjithë etapat e ecurisë sonë. Sepse basketbolli ka tifoz, që e honën e tyre e përcjellin brenda fushës, po ka dhe gazetarë që e honën e basketbollit e përcjellin edhe jashtë fushës. A është ndërtar Artur Korriku? Jeni jo. Pa tjetër. Mirë, ishte sa për humor kjo. Unë ju falenderoj, ne do të ndjekim hap pas hapi, jo vetëm ekipin e Teutës, por të gjithë kampionatin kombëtar të basketbollit. Do të jemi dhe herë të tjera në vazhdim në këtë studio për diskutuar, por inshallah diskutojmë për gjëra të mira dhe jo për bojkote. Unë ju falenderoj dhe ju lë takim javën e ardhshme. Mirupafshim.